Një vizit e rëndësishme rikthehet pas më shumë se 2 vitesh në Tiranë, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan. Në agjendë të tij, fokusi kryesor do të jetë inaugurimi i shumë pritur i xhamisë Namazgjas, megjithatë mendohet se pritet të ketë edhe të tjera tema që do të diskutohen. Ne ndajmë një bisedë sot për këtë vizit jo pak të rëndësishme, por edhe për inaugurimin e xhamisë Namazgjas 9 vite pas nisjes së ndërtimit të saj me zotin Ylli Guraj, ishmiftiu i Tiranës. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Në kohën kur ka nisur, se mbaj mend që një nga gurët e parë apo tullën e parë në ndërtimin e xhamisë re ka vendosur vetë zoti Erdogan në Mosgaboj në 2013. Po, 13 maj, ndjes, 13 maj 2015. Të 2015-s, ndjes, po. Rikthehet për ta inauguruar. Kaq vite pritje, madje ne kemi diskutuar për vitet e tëra bashkë dhe në kohën kur ju keni qenë në kryet e myftinisë të Tiranës edhe për ta vizituar e për ta parë nga brenda, por besoj kurioziteti do të shuhet në orët, në vijim. Ishte normale që vetë Erdogan të vinte dhe ta inauguronte? Sa ko është një investim turk? Në gjykimin tim, duke parë gjithë dimensionin ose kalvarin dhe redi ku ta quajmë, jo nga 2015 e këtej, por të paktën minimalisht duke fillua nga 1910, pra në harkun e 3 dekadëve, ishte mëse arsyshme, përderi sa pati mundësin, jo vetë mundësin, por edhe iniciativën, shtysën për të filluar, pra presidenti i Republikës Turqisë Erdogan, pa tjetër pse jo. Duke qënë që të kujtojmë për teleshikusit dhe dyshit që në kratë ti ka qënë edhe indjeri presidenti ynë Bojar Nishani në 13 majën e vitit 2015 në hedhën e themeleve pas një handikapi themele hedhës që diqme nga gurë në letrat që firmose dhe doktor Berishën për ilin e vitit 2013, për të thënë jo për emrat, por shikovni, digniteti i popli nuk është vetëm nga pikpamja financiare, ekonomika, apo kujdune, dhe pjesa e besimit është vendimtare për çdo njeri dhe për një popull, qoftë krishterimi, qoftë islami, qoftë dhe cilë do besim që zjedhin, pra në raport me zjedhin e lirë, vullnetin e tyre. Dhe ardhe Erdoganit, që në vlerësimin tim nuk është vizita e ti shtetërorë, nuk është e gjitha për Namazgjan. Pra ju do të përsilni hapas hapje nesër, sigurisht do të ketë marveshje tjera. Agenda zyrtare, po pritet të ketë takim me Ramën, me presidentin Begaj. Po tjetër, pa tjetër, që do të thotë, qoftë me presidentin, ndoshta, jo, nuk është e tepër dhe prezenca ndoshta e presidentit, por kryeministi pa tjetër, që edhe kryeministi është shtys kryesore, e me drejtë e preket ju, kur me lejen e dhënë në 2 tetor 2013, kam qenë dëshmitar i gjallë, pra i marjes lejes së sigurt, jo këtë leje që jepshin qoftë për fushata, apo 11 vite më parë. Absolutisht. 2 tetor 2013 ka dalë leja nga KKT-ja apo KRT-ja e dikurshme, Këshilli Kombëtar i Rregullimit të Territorit, dhe pastaj sigurisht ishte pjesa e mbështetje financiare, pra fondi i caktuar për të, pjesa e projektit, keni ndjekur dhe ju hapas hapi disa peripeci atë hershme, jo, ndoshta aqë të nevojshme, pra jo për zjedhje projektit, jo ka që madhe e vogël, pronësia pas taj Namazgjaj që është sot 10.4, ka qënë shumë më shumë, por ka një piesë edhe rruga që zbret, e tjera me ratë, disa kombesime të kryra, kohë më parë, një piesë të pa kryra, dhe në fund dhim të ka jo që thatë ju, që me të drejtë është moment historik pa egzagjerime, nga nëjherë dikush e sheh me syrin ose me optiken e një, kujdium, vetëm Erdoganit, apo vetëm optikin e islam, pjesës muslimane, absolutisht jo. Absolutisht jo. Unë e bëjë krasimin me sfarit, duke që në Shqipëri, edhe me katedralin që kemi poshtë me bashkëvëllezërit tanë katolikë, pra e katolikja, vetëm 200-300 metra, për të shkuar pak 100 metra më poshtë edhe katedralja ortodokse, më stëmë pastaj që edhe kryegjyshata, një herazi është investimi i Republikës të Turqisë. Përveç një pjesë, unë nuk duhet të gaboj në shifra, të cilën plotësoi qeveria shqiptare për para inaugurimit në vitin 2017. Pra dhe investimi i kryegjyshatës, sepse edhe ka qenë një, po them, një amanet i babareshat bardhit për të ndërtuar në pronësinë e tyre, edhe ajo është po Erdoganit në aspektin e si figurë shtetërore. Ndërsa kërkesa, si kërë që më bërë edhe nga kryegjyshata, por edhe me shtysin e qeverisë i cila plotëson një piesë. Ndaj dhe në moment historik, duke qënë që plotëson këtë dimensionin afër një shekullor, 86 vite,
bërë një krasim simbolik, ndoshta e pa vend, por me ata 1000 muajt e natës kadrit. Mm-hmm. Ai shkojnë thuajse 83 vite, 84 vite dhe namazjaja ka pritur nga 10 qershori 1938. Pra, ndoshta e çuditshme, por momenti kur nuk e jeton epokën atëhershme, duket diçka thjesht kalojnë dekadat. Këtë emër do të mbaj Zoti Gura Xhamia, Xhamia e namazjas. Namazja në fakt, vetëm cila është simbolika. Ësakt. Namazja, namaz falje, gjah është vend, edhe nga persishtja e vjetër, osmanë e përdorin vazhdimisht. Vendi i faljes. Vendi i faljes, po mua dhe besoj se bashkohen shqiptarët në mendimin tim do të ishte që ajo të kishte emrin e kryemiftiut par pas Disa Brekoçi. Në fakt, sepse është një rindjallë, një rilindje pas vitit 90 e një shkëputje të egër, ateiste, afër 40 vjeçare, dhe ndoshta termi deri më tashmë ka mbetur thjesht nga ajo, vetëm nga, po themon si këto pjesët e disa rrugë të vjetra me emra dikush, po më simbolik dhe më goditur të ishte ka një xhami që kanë emra të tillë ose të arkitektët më dhe arkitekt Sinani, i cili është shqiptar, kemi në Stamboll, se e dini, do të ishte Hafiz Sabrekoçi. Ndaj e quaj moment historik për mbylljen tashmë pas si thuaj se 90 vitesh të namazjas në vendin e saj, pa tjetër që fondet edhe shtetit e tjera mike, nëse ka një loj gjelozije ose një loj ku dihun çfarë në prapasken, aty ka qenë edhe namazjaja, aty ka qenë dhe komuniteti dhe shumë i dobët, por miku i mirë në ditë vështirë. I duhet Tiranës, Zoti Gura, një xhami e për masave të tilla, se është e jashtëzakonshme. Nuk e di nëse ju keni patur mundësi edhe ta vizitoni në ambientet e brendshme tani që janë gati. Po e kemi vizituar. Okej, ndoshta për Tiranën apo edhe për Shqipërinë, kaq 28.000 kilometra duket diçka madhështore. Por kjo është një ndër xhamit normale nëse do t'i referohemi Turqisë. Okej, për te rajonit pa tjetër që nuk kanë Kosovë, ndërkohë edhe ati po ndërtohet diçka, një xhami në Prishtinë, por nuk kanë Kosovë, ma që në një veriut, në malin e zi, apo në deri diku dhe në Bosnje, por kjo u shfrytëzua për, edhe për nisur nga mundësia e hapsirës teritorit, se do të ishte shumë problematike nëse nuk do të kishte një hapsirë. Pra do të ngushtoheshim diku në 2-3.000 metër katror, dhe do të dilte një objekt i përçudnuar. Ndërsa hapësira e lejoj, dhe kështu që në mendimin tim ndaj që historike, jam tepër edhe i emocionuar, emocionalisht, dhe për fatin e mirë që jemi, do t'jeni nesër në inaugurim? Që u plotësua kjo areola apo mozaiku ynë multireligjioz. Shpresoj që patjetër, patjetër. Absolutisht, sa gjithë kanë objektin dhe simbolikën e tyre. Absolutisht, pse jo, dikush më përpara, por kjo është edhe thuajse shumë e vonuar, jo për tashmë për të korrigjuar, për të kritikuar kurse si, por nuk është e lehtë, thuajse një shekull. Ndërkohë që arsyet nuk kanë qenë aq madhore sa gjithë kjo vonesë. Do t'jeni nesër në inaugurim? Shpresoj. Në gjykimin tim, në fakt, në vlerësimin tim, ceremonia nesër me do t'ishte diçka që sikundër ka emrin. Xhamia e namazja, pra madhështore, jo vetëm në aspektin arkitektonik, por dhe në ceremonialin e saj, që e cila nuk do t'i ngjajë. Pra komuniteti nuk është. Komuniteti musliman i Shqipërisë nuk është prezent. Do të profesohet vetëm nga miftyri i Tiranës në ceremoni. Ajo është nonsense. Kjo për shkak të masave të sigurisë apo? Që sigurie, absolutisht. Problematika e tyre e brendshme thuajse prej një dekade, gylenistët. Nuk mund të përfaqësohesh në shtëpinë tuaj, ju nuk përfaqësoni, por ju ftoni të tjerët. Në Tiranë dhe në Shqipëri nuk nderon ti me praninë tënde, e kundërta. E nderojnë me praninë e tyre, fjala vjen rasti konkret, presidenti Erdogan apo kryeministri Rama, apo nëse vjen, që me sa duket nuk do të jenë, fjala vjen kryetari i Bashkisë Islame të Maqedonisë Veriut, shqiptar apo i Kosovës, po ashtu. Këta nderojnë me prezencë, do jo ai i cili është i ngarkuar me shërbimin e saj, qoftë mifti i Tiranës, Po kjo është një, nuk do doja ta thoja dhe ta cenoja këtë atmosferën për ta cilën ndjen sidomos besimtarët musliman, po është diçka nonsense absurde. Vetëm për çështje sigurie, mendoni? Siguri, jo, nuk ka siguri. Thjesht, këta nuk janë të pranuar nga Turqia. Njerëzit janë me emër, me mbiemër, non grata në Turqi. Qëndron, nuk qëndron arsye dikush politike, nuk di çka, por të mos shpjegosh para opinionit tën publik, besimtar, spari, muslimanit, dhe opinionit publik shqiptar, arsyen, me apo pa arsye, të qëndrit non grata,
dhe një ditë bukur mes Tiranës hapet një xhami që është kërkesë e, nuk është asnjërit nga aty. Dhe si besimtar, unë nuk ftohem? Jo vetëm nuk të ftohesh, po ti nuk jesh gjikundi, do të rish pas skuta apo pas dritarave diku gjet, nuk e di, është sigurisht pra është një lloj shumë pa vend. Pa tjetër mos qarimi nga anë atyre qofte dhe sot në përmjet jush, pa. Që kene qenë gjithmonë në dyre hapër dhe mikpritës për gjithë komitetet fetare, është jashtëzakonisht, domethënë fyese. Përse, komuniteti musliman, teksa ka shpërndarë edhe njoftimin për media, se tani po e shihja, pranon se xhamia më e madhe në vend do të inaugurohet nesër, okay. Sqaron se nuk do të administrohet nga ky institucion fetar, pra nga vetë komuniteti musliman, por nga pala tjetër. Do me thënë, xhamia është në Tiran, po. Është një investim që i durohet besimtarve po, tjetër, po, shqiptar, popullit shqiptar, po, Tiranës, do t'jetë simbolike, kësaj marrëdhënie shumë të mirë mes Shqipërisë dhe Turqisë, po. Por nuk do t'administrohet nga komuniteti musliman shqiptar, se kjo është një pikpyetje shumë e madhe, nga pala tjetër. Pa tjetër, pala tjetër dhe për një lloj hisive të publikut, pretendohet që do të mund të administroj miftinia e Tiranës në emër të komunitetin musliman. Ndoshta, nëse do të funksionoj dhe për sa kohë do të funksionoj kjo. Po nga pala tjetër presupozohet të jetë pala turke. Pa tjetër, sigurisht pala tjetër është dhe turke, sepse flitet që do të jetë në shërbyes i parë një hoxh apo një imam nga Republika e Turqisë. Po. Po kjo është normale? I cili në aspektin profesional, po them, këtë vit është zgjedhur një ndër lexuesit ose në vendin e parë në konkurimin e leximit në mënyrë artistike, po them, për ta kuptuar publiku të Kur'anit. Po. Si edhe mosha e tij, eksperjenca, edhe diçka duhet shtuar. Shikojmë ne, kjo nuk i ngjan asnjë xhamie në Shqipëri. Për ashtu të parafërt apo mund të quaj diku në Shkodër, në Durrës, apo në ndonjë xhami gjetë, po janë të gjitha xhami të kategorisë të vogla dhe të mesme. Dhe nga ana e përgjegjësisë, apo përgjegjshmërisë të shërbimit, nuk është që është aq e lehtë sa mund të kesh 100, 200, apo 500 besimtarë gjatë kohëve ditore, apo dhe atyre javore. Pra, ka të bëjë sigurisht shumë, është vendimtare dhe eksperienca apo përvoja me shumë publik. Edhe në ligjërata, edhe në ritualet ditore, por dhe në praktikën e tyre të përhershme. Edhe ky, me sa duket, është menduar që të jetë personin në fjalë, krahas, sigurisht do të jetë një edhe një staf shqiptar.